Dy dit pas zhdukjes, më në fund janë gjetur vajzat e mitura Anisa dhe Melisa. Në gjendje të mirë shëndetësore, ato fillimisht u dërguan në stacionin policor Bit Pazar. Sot në orën 13:30 në rrugën John Kennedy pra një objekti shitës në park, nga një siti i punëve të brendshme qendër dhe Bit Pazar, pas kontrolit një ditor, janë gjetur të miturat MK15 dhe AA12, të cilat e raportojnë se janë larguar me datë 33/2023 në mbrëmje. Pas dokumentimit të rastit, të miturat do të dorëzohen prindërve. U tha se për herë të fundit janë parë në shkollën fillore Liria të Gazibabës, ku edhe ndjekin mësimin. Ne kontaktua me drejtoreshën e shkollës, e cila na tha se Anisa ka 3 ditë që nuk ka qenë në shkollë, ndërsa Melisa për plot një javë. E shqetësuar nëna e Melisës disa çaste para se të gjendeshin, kishte shkuar në polici për të kërkuar ndihmë. Për televizionin 21, ajo tregoi se kur e ka parë për herë të fundit të bijën. A mund me na tregu një herë kur ka ndodhur që o zhduke dhe ke pas kontaktin e fundit me vajzën? Me vajzën kontaktin e fundit e kena pas në sifir. Në sifir jena konën bashk, mata, me datën 29, pa tinten aditne, në shpe. Mirë akon vajza, mirë akon në shpe akonën. Ajo dyshonte se vajzat po tentojnë të largojnë nga Maqedonia, me që disa ere kishte pyetur për dokumentet e nevojshme për të kaluar kufirin. Ka thonë që a mui me shku me mati që mbroja, me državjansva, me izvota, adi kreti, dike i përmend, kjo ishte interesume, a mui me doli jashtë kufinit, që ta ma ka thonën. Ndryshe, për dy vajzat kërkoj nga entja, kur në stacionin policor është denoncuar se janë larguar në drejtim të panjohur. Nga MPB thonë se pas dokumentimit të rastit, dy minorenet do t'u adorzojnë prindrëve të tyre. Mbrëm kërkimit të miturave, ju bashkua dhe grupi tifozëve shfercerat.